Quenë youtubera, quenë gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jo meci, jom që të lujtë në Battlefield nish, në PlayStation 4, jom e një shok, yllin, edhe do në me fitu këtë loj, bënë shëmë ndo këtë. Në në me shliru ku sharkin. Me shliru. Ti ma në zezve. Po. Mi shty. Me që ku vini ndenjë për të gërit. Une e kom një problem që to në sëni nuk pëndi zonin e lojës hiq, jo të lujt për mensh. Du me arë, du me thonë nëse vjen dikush me mprej thik, mund dhe të lirish me mprej se një hiq. A dhe të pojmë një vrasi që të qe shpejt e shpejt. A të rriti, ti që aty i gjujta se poqë. Ja ku jam e tanë kërë. Kërësiti një. Ti që që i pojitin e. A? Gördünüz mü? Jem ka hytin të poqë. Dushman gëqim kështë sa askeri. Në, ooo. Ti që që që? Diku shë ka gjumë. Artilleria është të ty. Bullin atë. Që e përbo atë. Se papi. Do të mu largu une, se ka të më prish kjo artilleri. Ta më gjevehen. Ta kësha qua dhe e rinë. Do të me bojnë një repere në zibitë në zi, shpejt e shpejt. Sa njerë jo të arë të dëje. Po, a? Ku, ku erë dhe artilleria? Bas, o të dëje. Bas me e arë të dëje. Po, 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 të dëje mu. Kuj, a jenë që atyte? Po. Ku është? O, më qaj, ej, mikë, ja e ka pak bol. Fred, fred, bon asalt. Artilleria, po të mi ika. Fred, fred, bon asalt. Po ka të mi ik. Një dhe të mi ikaj. Disable e bona. Ko është? Ko është? Shkoj qaj që u konë artilleri. Qaj edhe një më basur. O, më bushu. Ma që kritë është minë, o, që këto në këtë këtë këtë. O, po dojnë me... Po dojnë me më qapë. Ma, bravo. Më qunë hava. Ko e mora me njëherë më dhe më? Qaty, qaty janë? Të janë dika, ma që të në gurëve. E! Uha! No! U, shkoj, edhe njo, se trejt pash. Jo. Qe, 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 ku? Në daj i krytë në tyve. Në heka. Hecë po shkojmë, ta marim qëta po shkojmë të dëjë, pe. Aj. Të janë në shotgun, mërë, prit takë që i shfarohën me e pasaj. Në shotgun. Skaut, a, mi, qaj. Vretëm. Këtë, këtë. Hatë përshkojmë që aty... Ta marim që të dë. O, hecë ma shpejt. Shumë e kanë botë ka dalë shumë qëto. O, bre, ma i shpejt e konë. Kërë të brejë. Dushman gjojshisi gërëldë. Me artilleri, me këtë heavy tank, duhet një ndaj. Po është me i kërë. Para më do njoni që bo troll atje. Ba. A ju medikune a? Pas t'i shkojnë me kohë alja ty t'i për në trojnë. Gaz, gaz. Ti tërkujnë atë anë ti i ulesh.
Norman Persia. Nariman. Tash i shkojmë në Pineltit, Pineltit më mirë kena. Se ku jena na posha ta në Elt. Po, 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 normal. Na të shojnë me njerën. Qërë një snajperist i shtranë për qef. Rip snajperisti. Kus. Si. Kusaj të rinë, Kuku. Pa glitchi, ej! Të e mbyt njerën. Asma. Rojullo ka gjenje me kerë, pru më shtona. Oh, oh, jem kerë. Oh! Një snajperis të katë një. Të dytë. Ja fusim kështush. Po më jetë, vjetë. Kuku, e qajte me. He, djatë. Tank Hunter, oh, fuck. Ma më shumë më mojë. E të kam një. Shumë i pështu. Ka është Tank Hunter? Mora. E mora? A. Pa, gjujë një një kësi, player. E pa fërë. Ajë që s'ka që ka me bo, ta shë ja pusën e. Një gazë këtu edhe kjo. Ku, ne, gjithë, të shëj, një të përë. Që ku më bashme e? Lost objective Edward. Shkoj. Bra. Uhku. Moni. Që një sniperisht të tje? Bo, ati përbol. A, për pak. We have taken objective. Mose ka qita të kry. Ale. Që. A më dok njerë jej. Po atë të cëj që aty t'i ka. Qfar, të ndihëm që t'ka ndërëmë. Në erdhe, no në erdhe, në rruju. Rrim pas me e shtu. Kinë mranda dhe rrisë se eki. Hajtë shkoj, rrip. Rrip. Objective Freddy. Rrip Kali. Rrip Kali. Ha. A dhe që dhe në gjuj edhe njerë e të shobre. Kita markirata një sniperist, atë njerë. Dikush e kam gjumë prej lërgjit, s'po ti pikojt. Në me pas të repere. Mëso fara artilleri. Lërgjit. Gjen kodit. Ta bëj një repair, shtu shpejt. Gjo ka vjen një me kodi, ej. Gjo ovo se ka vjen, të kujtë. Ma heken ato lërgë. Ska e kjo kam gjurë. Më sot dikush pim basit, më s'pëna vjen. Duhet me këqyr. Jo, s'ka të gjithë nga. Në shta zonë jam nuk më ndi mirë në mikrofon, s'po di. A, taj t'jam në që t'i kodin, që. Pas të gjosh në një plumë. Pa, pa. Kështu e kopë qatë. A, që. Kjo dhe një kodin. Kuku. A ti e mbyte, a? Shkun që ta të tëtë. Gjëtë, a më kështë të i zi. Rip. Arë bjohën. Shumë ju parë dhe i rakpalli i bu njerëzve që ta. Ku? E, jenë dojnë e motorin. Arë bjohën. Ku, më gullë zëtë nija. Shtu, ha. E mbyte. Jo, për pak i. Ka të mëre. Disable të kretë ja bërë. Ajtaj se bjena i. Ka o ka bo që e duke, që ki kohë ndohë. Që një sniperist e i? Bo. Manel. A për që e sniperistin? Që e dyën. O, dhe? Që ko ali? O, këto në majtë. Këm të gjujtë ndohë këtë të njeri shumë, ndohë këtë. Bo. Bravo. Tangë dhe. Bravo e ki qa. Nga tangë dhe. Bakë të ali. Petë edhe dikush o ka gjumë.
Opo. Para mendo me Okam Gjun me... Ha. O mëre. Hajde. Mane. Kam Gjun me Key Bullet. Po, kur gjo zbën ebra pak, petë sopa i konkret. Po s'ka dhe po. Gëjnë e kanë marë, gëjnë e kanë marë. Tash në vinë edhe pi gëjnë. Kau këton. Në vinë edhe pi gëjnë tash. Ti plenë, op, ti po, ti gjithë. Pa tash se në vinë pi gëjnë. Shpej do të me shku me marë. Po ka tante janë, këhë, këhë, t'i nevoj, tante janë atje. Ha? Tante janë atje, gë, t'u e marë janë. Po s'ka dertë marë piku, ne. Ta ma ndejë sa vijunë, ata e murën veç. Të marim pak pikë që tu. Ma bre, ka, mbyti, mbjeta vetë. Sajëm 24 një aje. Dëjnin ato e hu po pete, a e din? Qa t'u ndryten, se kesh vetën? Qërë kjo po nganë ma shpejt si kur une me... Ta kur kush më ndë e? Ja, ja. Po qa t'u pi dëjt mirë është me gjujt prej neltit, a din? I ki ndedin poshtë dhe veq i qanë. Po, dhe. Ti gjinë artillery që në snaj, pas. O, shanë. Që që ka të vinë, nuk je vetë t'i qëtu. Qëri dy snajperista shumë janë lërgë, bre, burë. O, dy snajperista, po. Du me marë snajpin, burë, që ti qëtu i t'i hanë. Ha, 92 he, ka njeri të he. Ku? Pak ma majtë gjujshra e heksha. The enemy has the upper hand. Qëri poshtë e... U, sa barën në në kua. Qëra një... Ej, qëri poshtë nuj e... Ku... Po pojmë për që? Marë artillery në... E kohë... A din kua një sniperist? Kua? Kua në ku? Qëra ka i vizbën? Së mojën e me... A din atë vinë, këta markirata? O, ka gjunë njëri pi... Prej lërgë do kam gjunë, qëre? We have lost objective butter. Që që ka ndronë pozita. Me kej buhet po më gjujnë e. Që fa njerëzve, hadeni, hadeni. Kur të marrë të ojtë, visa të në. Po është është një tenë, ku kam gjujnë. Që pisi. Tash, kape. Qa kam shkoj nerva që ta me snaj, po kam shtin mi u shku atje. Njëm ka pastroj të cëhin bërë, vetë në një. Që të mujme markirat, bërëgur. Që të kush mujme të. Këta një me, si shë normal të me snajpa, të mendu se e hekin. Më kej bullet, bullet. Pas gju ma kejt. Po i katet, katet po ti hek. Po, më së rutullat. Tu bo drift me ten kej. Ja, drift e nëzim. Që kënë që pisë? Ta e mele këtu. A jene e t'alo? O, më heken e. A s'ken ten ka? Kesh me ten po livrita pi njëtit edhe në shkova. Në tu t'i hija jame. We are losing objective Freddy. Dola me snipe të fëjë. We have taken objective George. Të përpushtë në? Edhe një oqë të përpushtë. Dabu. Oh.
Me altë i burë. Me altë i burë. Lita, edhe një, edhe një është. Bra, bra. Dhe i mjëtë. U kry kjo? Jo, kanë ku të buë aty vëtë vetë, a mërë burë. Qyqy, tona, tona, i ke bira tjetër. Kali! Kali? Markirat mi bre? O, ka i gjen era, që e shova këtë flerin. Ame! To a shpet, ja u dhja, from her stop. We have taken objective Duff. O, kërë i bërë, s'ki? E mora, t'jamin të të. Shok, më mërë bëndë si u ka pëlqy që kjo video, mos rëmë të bërë share, like, comment, edhe shihem video.